Është apo ka qenë në listën e hapur? Jo, listë e hapur s'është përjashtuar, as mund të përjashtohet, por ai ka meritat e veta. Natyrisht, nuk mbase se di se unë po marr vesh nga ju. Keni Se ky komunikuar është vetëm problemi. zotin Sula? Jo, Ju ka s'kam dërguar komunikuar. zoti Sula mesazhe për Mund tani ky imi këtu ka mijëra mesazhe, edhe mund të ketë dërguar, nuk e përjashtoj mundësinë. Por kjo që mund t'i them, ai është njeri i respektuar. Zoti Berisha, po a është bën kjo procesin e primareve sepse ai ishte më i votuari në Kush qarkun e tha që është Elbasanit? bën? Sigur në listën e Elbasanit. Nuk Mos është në listën e shkoni, sigurt. jo, shiko, mos shkoni në ekstreme. Primaret janë një kriter themelor, Edhe me diaspora ka qenë angazhuar. Ja, pa diskutim, me merita, nuk jam horë kush. Çfarë merite nuk pati zoti Berisha që Prit, tani, një minutë, një Nuk u minutë. Tani, bashkua ha, shtet shiko, PD-s? këto janë teknika të dëshpruara. Teknika të dëshpruara, ju doni të mbuloni emrat e atyre që dolen.